Hajde mirë se vjen një ditë. Nëse janë urime ditëlindja, sa e parë që ti ditëlindjen. Nesër e kom s'ka lidhje ndoshta. Gafore, domethënë të dy. Edhe unë e kom pas ditëlindjen. Ti duhet me një, ja, me një korrekt. Me një korrekt. Ja, unë me një korrekt. Domethënë ne. Qështë jemi mirë? Shumë. Ti si je? Mirë? Mirë që me emisionin këtu, po bukur shumë emisionin. Ti folin popullit. Bravo, shumë bukur. Se e thash edhe këtu që një prej pasioneve tuaja të mëdha janë udhëtimet. Definitivisht, po. Në kohën e fundit, domethënë para se marrë studio këtu, mos ke pas ndonjë udhëtim, diçka mos ka pas. Po, para disa ditëve unë kthej prej pushimit. Ku ke bre tash? Ku shkove bre? Kom qenë në Kroaci. Okay. Edhe kom pas një moment shumë të bukur. Jo vetëm për shkak vendit, po pse kom taku edhe disa miq të fëmijërisë, cilët jetojnë në Londër, është një qift, Mimoza dhe Murati, cilët i njoh shumë atje dhe kemi pas rastin mi nda me rikujtu kujtimet e fëmijërisë, me nda eksperienca, momentet, përvoja të ndryshme që kemi. Jo, i planifikum, takimi planifikum, edhe mu me thonë që më kthy me një energji shumë të mirë prej atij udhëtimi. Sidomos për faktin që kom qenë pra një qifti që janë shembull se si duhet me u jep një dashuri, një respekt reciprok ndaj njëri tjetrit që më kanë bu muni shumë mirë. Ata dhanë një formula, diçka me thonë që kjo është formula, apo... E tregova, është një shembull i bukur se s'qysh një marrëdhënie ekziston, jo vetëm të qiftit, po ajo vlen edhe në raporte shoqërore, kur ka respekt reciprok edhe po besim gjithmonë është një lidhje afatgjate dhe shumë është e rëndësishme me rujt miqësitë vjetra. Mirëkuptimi më duket që e luan rolin më të madh kështu, me mirëkuptu njëri tjetrin, sidomos tash kur ka tensione. Po, shumë i gjanë tash me nisë. Ale mos tim asaj prej udhëtimeve në tension. Për ndryshe, për shikuesit tonë, unë kom pas fatin me taku Afroditën nga 20 vjet i parë. Ka shumë kohë edhe bashkë më ka kujtu momentin kur jemi taku edhe qysh e kom përzgjedh unë me punu me ty në mesin e krejt agjencioneve outsource që i kom pas për ndryshu në kom pas një agjencion të marketingu që mi të regjit Kjo është ajo që nga ka lidhë me punë. Në punë edhe ti ke qenë një prej atyre që jo veç që ke qenë kreativ, po arsyeja pse kemi punu afatgjatë është për shkak të korrektsisë edhe punës që i ke vo që vazhdo. A thësha Latina? Që? Është që në ka pështirë dikush me të lavdu, për të regëjdejtë si dhe mos Afrodita. Ka nga lu shumë vjetë. Lavdojnë edhe qertë, po nështë ati nuk i ndinë gjdo ditë. Ki gjithmonë. S'prodime të na mos poqona pesh për lo krejt me emision me krejt, E tash të kthehemi këtyre pushimeve të bukura, edhe çka po du me e di se që e përmendë luan në rënë e përmendë fëmijërinë, vitin 1990, po mes Kosova. Po, dhe është diçka që metët nuk kalon pa o përmend. Tjetër që duhet, dhe se tash njerëz thonë qysh mëre ka që bukur Afrodita. Edhe ka që shumë kohë. Po jo tash është çështja se na zbën pa përmend që ki qenë mes, nuk është rastishme me qenë mes, sidomos në atë periudhë, se tash është zbej pak më duket kjo pjesa e këtij organizimi. Po zgjidhja misit nuk është diçka që kalon pa o përmend, për arsye se ka qenë kapitull i rëndësishëm në jetën tim, edhe ka qenë një periudhë ku unë jam shku me konkuru në atë garë të Bukurisë, jo vetëm për me marrë një kuror të Bukurisë, po edhe për me sfidu vetën, edhe me realizu disa ëndrat mia që realisht ajo ma ka ndru, kurora misit ma ka ndru dhe drejtimin e jetës. Do të ka ndiku e gjitha ajo që... Po, edhe në atë kohë ka qenë ma përgjithësi me pas një kuror të Bukurisë, sepse ke prezentu vetën në eventet të ndryshme, sidomos po Kosovën, që ka qenë pak më e rrallë edhe jo e lehtë, se është dash me thy disa tabu të asaj kohe. Pikërisht. Vitin 1990 me dalë me rroba banja, që i thonin tash, domethënë nuk ka qenë edhe bashkë thjeshtë, e lehtë, kuptuar. Po, e vërtet është, po fal për krahjes që kum pas të rrethit ngushtë shoqënisë. Po saqërisht nanës tem që më ka gjithmonë më ka shty me punu
në ëndrat e mia edhe në ato që më ka bu muni mirë, e gjë që edhe unë e praktikoj dhe aplikoj të fëmijët e mi. Të ishta me lidhë se këta nuk e di që ndoshta mund është me nga të regu, a ke qenë në Kosovë të jetu në atë kohë, a ke qenë në Londër? Jo, në Kosovë, ajo është në kohën kur unë i kom pas vetëm 17 vjetë, dhe më thonë është një kohë shumë mate. Edhe Londra ka qenë pastaj? Londra ka qenë destinacion i cili ka lindë mbas udhëtimit tim të parë që e kom pas me punë në Sarajev, kur kom qenë e vetme, edhe ata ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme sepse më ka rrit në kuptim të ndryshëm, edhe unë prej aty mandej kom marrë vendimin me shku në Londër, me jetu edhe me studiu atje. Dhe më thonë që të, sa i përket të udhëtimeve, këtu edhe e situat, a? Edhe pastaj, që shku duk Londra në atë kohë? Se po flasim para... Po sikur se çdo qytet që është ndryshe, dhe më thonë, është ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme për mu, sepse është dashur me kalu në për sfida të ndryshme, por me mbri aty ku unë e kom dashur me mbri, mirë po falë këmgulljes time, punës për kushtimet që e kom pas, unë e kom arrit me qenë një nga modelet e para shqiptare në Londër, i kom përfundu studimet. Do thot janë angazhu edhe në modelizëm? Edhe po, gjithsesi, edhe mandej mu kam bashkangjitë edhe motrat e mia dhe kemi kriju familjen atje. Kështu që Londra është një vend i cili jo vetëm pëlqen, po ka dhe histori për mu. Ki shumë kujtime. Kom kujtime, aty zhvillu unë, kujtim tjetër është që Arti ka përfundu studimet, e ka përfundu masterin atje, tash Arba i fillon studimet, dhe më thonë është ma tepër se një qytet, po. E tash sa e kuptova, dhe më thonë, ke shku e para për studime, mandej kanë arë familja motrat, tash motrat jetojnë atje. Unë jam këthi këto, po. Apo të thirën dhe një në thonë, hajde bre, ose te, apo i thirën. Unë e shkoj pa më thirë. Jo, në aspektin për me jetu. Por nuk është edhe larg mendjes që mundet me qenë edhe një qytet, po cilin unë e kalojnë pjesën e jetës që më mbetet. Edhe pse, ndoshta sot mendoj që në ka rëndësi ku jeton, nësë të lëviz. Po, liria e lëvizjes është shumë e rëndësishme, po nëse ki mundësi, po pa tjetër që e ka atë rëndësinë e vetë. Mirë po është e rëndësishme vendi edhe njerëz që të rrethojnë. Pa i përmend tash pjesën tjetër sistemin e jetës, sistemin e shëndetësisë që e ka të përsosur, sistemin e gjystësisë apo gjëra tjera që e përcjellin si qytet karakteristik. Pandi i bukur është mia. I fuqish. Edhe qyteti, edhe historia, edhe arkitektura. Po. Dhe normalisht shumë që përmend arkitektura sa muzeu është e gjitha ato që ke edhe mundesh me i vizitu. Tash të pushimet, atë se njerëz thonë, tash normalisht rrjetet sociale mundsojnë që me përcjell për shembull dikë, në këtë rast me përcjell afërditën, atë thonë, o kënaq afërdita. Tën këtë pare, sa harxime, sa shpenzime. Po. Tash më na tregu pak se normalisht kur lëviz e kemi kuptu për mes shumë tiktokerve ndryshëm që të regojnë jem këtu, jem aty, japin edhe detaje, po, a është të mundshme edhe me pak pare njëri me lëviz, me boshët klitje, me vizitu vëndet të teshme? Nuk do me thonë që një udhëtim të bën udhëtime që duhet pa tjetër me qenë udhëtime lukse. Udhëtimet e planifikume ma herët, gjithsesi shpenzojnë bugjet ma pak. Mandej për zgjedhja, po ka dhe ato mundësie, dhe sot për nesër e kemi rajonin shumë të bukur. Unë për shembull kisha preferu ata që dojnë ma pak me shpenzu, me vizitu Shqipërinë. Ka natyrën e bukur, ka ushqimin e mirë, mikpritja, dhe më thonë, ka shumë elemente që mundesh me një bugjet ma ekonomik me kalu momente të bukura. Gjithmonë, ndoshta tash këtë udhëtimi zakonisht a e bën me fëmijët, a bën me shoqëri, apo si funksionon, dhe cila është më e preferueshme nga këto tash? Unë deri vonë kom udhëtu me fëmijët, po tash fëmijët secili ka jetën e vet, rrugtimin e vet, janë rrit, mirë po kurdo që na jepet mundësia një herë në vetë e bëjmë një udhëtim në një vend ku s'kemi qenë asnjëherë, të gjithë bashkë. Mirë po, bëj udhëtime edhe me shoqëri, kryesisht kohën e fundit me Arbën,
udhtoj. Ata është vajza, po. Edhe pak derisa ajo ka me fillu studimet në Londër edhe mandej përzgjedhi shoqërës tjerë. Po, e ke djalin edhe e ke vajzën. Djali është i pari, kuptohet edhe vajza pastaj në aspektin e moshës, po që ta mërmendja, cili ka me qenë maj distancum? Në këtë rast djali kur gjenë të dashurën, apo vajza kur gjenë të dashurën? Unë mendoj që ka me qenë njëri, sepse për mua është shumë e rëndësishme ata me qenë të përmbushur edhe ata me qenë të lumtur. Nuk do të thotë distancën se ata jetojnë diku që fizikisht jemi larg, se ne kem shprehi tradit që gjithmonë një herë në ditë mund dëgjoj me njëri tjetrin. Edhe mes edhe mama si Allah ku je? Patjetër është po. Ai bën presiona? Nuk është presiona, është një formë kujdesi që çdo prind e kupton, ti je vetë prind edhe din që është shumë e rëndësishme me ditë që kudo që janë mirë, edhe nëse ka nevojë për ndihmën tonë, për mbështetjen që na me qenë gati me u jep ato që na mujm maksimumin tonë. Dhe kjo ka qenë parimi jam i gjaton jetës që me qenë afër tyne, me qëndru sa ma gjatë që ata ka nevojë. Jo me qenë barë e tyne tash në momentin kur ata dojnë mu zhvillu, mu pavarësu edhe me realizu qëllimet edhe ëndrat e veta. Kjo është një parimi jam i jetës. Ndoshta i duk në atyne që bëj presion, po mjafton. Po më duhet edhe ajo pjesa se atë ka ndodhë ndonjëherë 24 orë mos me thirrë në aspektin që me lon atë apo më thirrën mu. Atë që më ka ndodhë 3 ditë, mos me i thirë, mos me komuniku, jo pse kom prit a kanë me më thirë ata mu, se nuk e mati atë pritje, dhe më thonë ajo është diçka që nuk eksiston të onë, po ato 3 ditë kanë qenë për arsye se e kom bo një retreat, që ka qenë retreat i qetësisë. Edhe kom qenë 3 ditë pa telefon, pa kontakt, pa fol, vetëm meditim, yoga, edhe kjo, po. Kjo ka qenë një eksperiencë e veçantë. Kur ka ndodhur kjo? Para 2 viteve. Okej, çka ka qenë ose ku ka qenë, kur është bërë? Ka qenë në Rugov, në Rugovën e bukur në Kosovë, po, me një mjeshtër nga Zvicra, edhe ka qenë një grup i vogël prej 8 personave që e kemi vendosur me bëu një silent retreat quajtur. Edhe nuk kemi fol, nuk kemi komuniku 3 ditë, vetëm kemi meditu edhe kemi bo yoga, në qetësi, kemi reflektu, edhe është një eksperiencë që a kësha preferu secili, sidomos në botën që tash jemi të rrethuar me konstant me informatat të tepërta, ngarkesë me telefon, me televizion, me, dhe më thonë, gjithçka shkon shpejt, edhe truni shumë pak e merr kohën e vetë më u qetësu, e që kjo ndalja meditimi ndikon në përmirësim të kvalitetit jetës, edhe në marrje të duhura të vendimeve, pa nguti, pa presion. E tash këto 72 orë, sa e kuptova i keni kalu pa komuniku me njëri tjetër, edhe pse keni qenë 8 persona aty. Po, që cili kemi qenë në dhomat veta edhe e kemi pas orarin para prakesht. A kemi qenë përzirë, gra, bura? Po, kur kemi pas mu taku edhe kemi respektu orarin gjatë procesit të... Po, që shka qenë e planifikuara, itinerari i gjithë aty, po që apo du me dalë të ashka pak aty, kështë më abet, është që se kjo është shumë e mirë, po e keqe për meshkujt se gratë përgjithësi kanë qef me folë. Në krahasim me mashkullin. Mashkullin në gjendje me lonë që aty një qoshe, 3 sahat një fjallë guajë se qatë. Nuk është prej dirit edhe të fjallët, është dhe të mënyra se që shë mëndonë. Kur fillan mos me komuniku, atër edhe mënyra e mendimit të ndëranë. Në fillon me i bo pyetje vetës, me marë përgjigje, me gjetë zgjedhje që ndoshta në momentin kur ti e ndigjan dikon të folë, të ridirekton mënyrën e mendimit. E kjo është një punë me vetë vetën. Unë tash edhe praktikoj meditimin, kur do që ka mundësi, edhe është diçka një pjesë e rëndësishme e ditës, e ritualit ditës që më ndihmon. E sidomos për personat që janë stresuar, kanë stres, kanë ngarkesë, sa krejt këto,
ide fantastike këto, me buket Duhesh me provu, duhesh me provu se është diçka që kime falenderu vetën. Me pa tjetër, po tutna që s'kthejna more. Thamë që atje ka për mu, jo këto bon more. Kthehesh ma i plotësum. Sigurisht që do ta ketë efektin e vetë. Kësi gjanat bukura të mira, se ta shpekuptojnë e qysh po mbeta fërdita, pa ndryshu, pa plakjes i ki krejt, s'po danë. Jo, e është procesi, unë mendoj që nuk është e rëndësishme, është privilegj mu plak, edhe është shumë e rëndësishme mu duk edhe mundje mirë në vitet që i ki, jo me u duk kur e ki moshën 50 vjeqare si 20 vjeqare, sepse është në kundërshtim me ligjin e natyrës, po qka është e rëndësishme në bukuria nuk do me thonë veç pamja fizike, po edhe mënyra se si e trajton vetën. Reflektimin, ndaj vetës edhe tjerve, është përveç ushqimit, stilit jetës, kujdesit ndaj lëkurës. Krejt këto, ta japin është një në fund pamje e cilën reflekton bukur. Po, e tash kisha dosh me dit, a ka në një produkt se këto të langshme, ujë, lëngjet e ndryshe, ose ndë një ushqim që kretë kuon e ki përdojë, kretë jetën e ki përdojë. Ki thonë pak këta nuk banë, se ndimon shumë për bukurin me mbajt vetën, me të rëgu pas qka, nuk muj. A dhe më thonë qka qka po me diminu, po me diminu konsumimin e mishit, e për ndryshe pa perime është diçka që nuk muj me kalu ditën. Mundem pa pem, pa fruta, po pa perime nuk muj me kalu ditën. është diçka që perime. është pjesë përbërëse kryesore e ushqimit. Gratën në ruara, perime, frigorifer, edhe ujë është shumë i rëndësishëm, po. Hidratimi ndikon definitivisht. Nuk ka në një sekret të veçan, po është një kombinim i kujdesit. E sidomos, paqja me vetveten edhe harmonia. Me vetveten është një detalj tepër i rëndësishëm. Se thua që sa ma i buzëqeshur apo e buzëqeshur, jeta ma e gjatë. Po, që dhe buzëqeshja nuk mundët me të arë në që se nuk ndihesh mirë me vetën. Atë buzëqeshjen e reflekton kur ndihesh mirë me vetën. Me mujtë të zhysh me kesh, a? Po, që na po kesh në shumë. Tash, kurimet e kutimet që i preferon edhe i aktive krejt kord, tash për ty ama min, kjo pjesa e dimrit, kur për them dimrit, ditëve të këtata, si në bjerë si dime, apo ato pranverë, cilën i preferon më shumë? Stin e ka karakteristikën e vetë. Unë jam person i verës, do shta pse kum lindë në verë. Nga gafora, e shijoj ma shumë pjesën kur udhëtoj gjatë verës, po edhe udhëtimet gjatë periudave stinëve tjera, janë udhëtime që më shijojnë, po varësisht edhe me vendin, destinacionin ku shkoj, edhe shoqërus me cilët shkoj. Kjo e ndron po preferencën time të udhëtimeve. Nuk të pyta unë, për diri sa e përmendë meditimin aty edhe që e praktikon, që ka të thotë për ty energjia e njeriut. Në dhona, është aja që ndikon shumë, se dikush të thotë, ajë bërë të qfarë energjia që ka i të folë. Kështu që a egziston e energjia? Egziston energjia dhe na krejt jemi të kryum prej energjisë, edhe është shumë e rëndësishme mënyra se si reflekton me energji, janë shumë elemente, tash mos me hy me i studiu se kalojmë temë tjetër, po definitivisht unë e ndjej energjinë e njerëzve, edhe e kom të rëndësishme me ata që ri, ma reflektu energjinë e mirë. Për ndryshe, tërhekna dhe kom bo një rreth pak ma të ngusht njerëzve, në qofë se kanë energji që nuk më pëlqen me pranu. Nuk po thomë që është se s'ka energji të keqe, është diçka që s'lidhet, plusi me minusin që dojnë në magnet. Kështu që për deri sa meditan, ke mundësi me lexu personin, është ta që ta kanë për herë, partush Nuk është deri te meditimi që e vlerëson, të jep mundësi me vlerësu një person, ma shumë ka të bëjë me përvojat e jetës. Përvojat e jetës ta japin mundësin që me vlerësu një person, ndoshta në takimin e parë. Nuk është jeta krejt që thojnë gjithë shka bardhë.
Edhe para fërditës ka qenë gjithë Jo, s'ka qenë e bardhë dhe jeta ka sfidat të ndryshme dhe ka përvojat të ndryshme, ka gjana që të vinë pa pritur. Mirë po, gjithmonë është me rëndësi me rujt identitetin, me rujt vlerat e tuja, me qenë harmoni me ata që e bën, me bo me mendim të mirë ndaj tjerëve, jo me qëllim të keq. Dhe kjo është me rëndësi që me i kalu sa ma letë të gjitha sfida që i ke njetë. S'ka njeri cili s'ka kalu sfida. Po, një sfidë se kur bëhet fjallë për shëndetin, gjithë s'ka ndryshon. Kështu që ke pas një sfidë, nëse s'ka bëhen vitin 2010, kështu ka qenë? Shëndeti është, me gjithmonë e thëmë, kur e ke shëndetin nuk e din vlerën sa është e rëndësishme. Në momentin një njeri i smut e ka veç një dëshirë. Me qenë i shëndetshëm, njeriu i shëndetshëm i ka mira dëshira. Edhe periudën cilën e kom kalu, gjatë kohës sa jam përballu me kancerin, ka qenë një periudha ma të vështira, sfidat ma të vështira që i kom pas, për faktin që është dash me qenë një kohë e distancume për i fëmijëve, sepse unë jam shëru në Ljubljan, edhe më është dash me najtë ma largë, ma ndë mënyra se si ja kom interpretu fëmijëve. Në fakt vetëm arti, se Arba ka qenë shumë e vogël edhe nuk ka ditë me kuptu, po arti është dasht me marë atë sa unë e kom vlerësu, edhe nuk kom dasht me shku në atë stilin e traditës shqiptare që ma mirë është mësë mi të regu fëmijët edhe mu zhduk, po unë mendoj që një familje normale duhet pa tjetër mi nda të mirat edhe këqijat bashkë dhe duhet mi nda edhe informatat, mja jep informacionin fëmijët atë sa e ka moshën, jo me egzageru, me tepru, edhe kjo ndoshta ka qenë një periudhë edhe ma e vështirë, po në anën tjetër më ka jep një fuqi, një shpresë edhe një vullnet me te i kalu, sepse i kom premtu artit që unë e kam u kthy e shëndosh, edhe kemi vazhdu dhëtimet, edhe kemi vazhdu eksperiencat, edhe kam i prit derisa ata të pavarësohen edhe të kanë jetën e vetë lumëtën, gjë që edhe ka ndodhë, ta shte dytë i kanë rrugët e tyne, unë si nanë, po ndina, po shumë krenare, është një ndjenë super e veçantë kur i shef fëmijët që i arrin synimet e tyne, të dytë, në thonë, pa dalim, arti mu tash veç ka magjistru në Londër, në një universitet shumë prestigjës, edhe ka rrugtimin e vetë. E familjes në aspektin që kur ka përkrahje, Definitivisht familja të dy prind na jemi përcaktu, i kemi përkrah edhe kemi dhonë se cili maksimumin në mënyrën e vetë, e gjithë që është reflektu me rezultat fëmijëve. Po, ka reflektu e gjitha jam. Unë kësha dosht, me pa tjetër nuk deshta me elon anash këtë pjesë, për arsye se është shumë rëndësishme se çdo ditë njerëz përballen me smundje. Edhe cila ka qenë ajo formula që e përdore se në ato momente kur e kupton çka po ndodh me vetën tënde, dush me zgjedh njërin prej rrugëve, ose me ra në depresion, me gjithat këshijat që të përcjell me smundje, po ose me dalë në anën pozitive. Po qysh me dalë në anën pozitive? Qysh ka dalë? Mendoj që një njeri e zgjedh me ra në depresion, ose zgjedh anën e keqe për mos mu shëru, faktorët shumë të rëndësishëm që ndikojnë në ato momente kur ti e kupton që mundet me qenë edhe fundi jetës, është përkrahja dhe mbështetja që e merr prej njerëzve të dashur, njerëzve të afërt. Ai është një element kyç, pa i anashkalu edhe kujdesin e duhur mjekësor, cila është edhe një pikë shumë e rëndësishme. Mirë po kombinimi i këtyne dyjave i ndihmon një person për me zgjedh dhe thatë rrugën që unë muj me luftu edhe muj me te kalu sfidën cilën e kam përpara. Dhe kjo ka qenë, do me thonë, një element të unë shumë i rëndësishëm se kom pas përkrahjen e familjes, e miqve, elementi kryesor kanë qenë fëmijët e mi, cili u kom premtu që kam u kthy shëndosh e mirë. Edhe kjo e bukur është që mbetet vetëm histori atje, një diçka të cilën... Diçka të cilën une jo edhe me ëndje e flas, se është diçka që e përjetoj ndoshta se cilën herë kur flas, po në anën tjetër kur flas publikisht mbas çdo
paraqitje publike, unë mandej kam kontakte, porosi, kërkesa për njerëzve të cilët kalojnë, edhe me shumë kënaqësi ju jap këshilla në mënyrën tëmë. Përvojën që kam kalu në mënyrë që mi ju tregu që ka shpresë edhe për ta. Përshoj që minutat po shkojnë të hargju, na kanë mbet edhe një 2-3 minuta, po që me përmbyll bukur kështu, destinacione për këtë verë, dikush që preferon si për ata me buxhet vogël, si dikush që don me përjetu diçka që se ka problem aspektin financiar, çka kështë preferu, çka kështë thonë, ku, ka munis? Çdo destinacion mundet me qenë me buxhet më të madh ose të vogël. Nuk do me thonë, po e përsëris që me marrë me veti luks është një pushim i mirë dhe një pushim i këndshëm, po është shumë e rëndësi me zgjedh destinacionin e duhur që të përmbush edhe që ato që e shpenzon të bën mundi mirë. Unë për ata që kanë buxhet ose kohë më të shkurt të planifikimit është rajoni ynë. E për ata cilët dojnë me pas eksperienca interesante, kishin me qeni kisha preferu me bo cruiser, udhëtime me cruiser. Unë i po bo disa, diku një 6 ose 7 cruiser në Evropë, në Amerikë. Është një eksperiencë e veçantë kur çdo mëngjes zgjohesh në një qytet tjetër, i cili të ofron kulturë të ndryshme, ushqim të ndryshëm, takon njerëz të ndryshëm, pa u mundu atë stresin e aeroplanit, e udhëtimit, e paketimit, do me thonë e ki edhe duke shiju të njëjtën kohë edhe atë komoditetin e kruzerit, i cili është si një rezort i madh që lundran të shiju edhe oqeanin ose detin kudo që e përzgjedh. Kjo është një eksperiencë që te na ndoshta nuk është ende e njohur, është përvojë ma pak që e kanë bën njerëzit. Kanë diku jo pse nuk kanë ditë, po për shkak të lëvizjes lirë, e tash që jemi të lirë me lëviz, është një mundësi e mirë me provu, sepse edhe buxheti cilin e shpenzon është ndoshta përgjysmë më i vogël për asaj që kishe shpenzu me udhëtu në krejt ato vende me vetur ose me aeroplan. Me dash personalisht me shku. Përndryshe unë kam pas përvojën çështon me kalu pushime me anije, edhe që shumë dallan prej çdo pushimi tjetër. Kështu që është shumë bukur, është eksperiencë e veçantë. Edhe me përjetu atë pjesën ka ujë, ka deti, që dallon shumë prej asfaltit që na edhe dalim në plazh aty me Definitivisht, po. Afërdita ishte kënaqësi, faleminderit shumë, na kishim biseduar shumë, edhe pas ka marrë malli se mi pa që shumë kohë. Shumë mirë që roki emision u fa. Po, kështu që unë dëshiroj suksese dhe aki destinacionin të radhës ta shpejt diçka që me përmend? Po, e kam Malinizi, po, Malinizi edhe shumë shpejt. Kam e kalun edhe një pjesë të pushimit aty. Okej, që ja vlen gjithsesi. Ishte kënaqësi, faleminderit. Faleminderit edhe ty dhe më vjen mirë që të pash edhe që nuk e ndru edhe je me vlerat e njëjta, qysh kom njoft në fillim. Faleminderit shumë. Po kalojmë tek